parë nesër se do ikja në Sarandë. A, do shkosh zesh në i dhomë për vitin tjetër, e? Jo, më jo, do qefem. Ti shko dhe i në Sarandë në u qef? E, më? Ti shko dhe i në Sarandë në u qef? Unë ta sugjeroj dhe ty, se është shumë i mirë, shive me shive, shive sa bukura ka hongër këtë pjesën këtu, o? Shive, ma e qik dojnë këshive me... E, yeah, vudalani! O ti sa ti hypës logajan për të këthyt të shërrit prap qime për të qefë, ma! Qa për të lajshje? Do idhëm! Qo, o, që e të bo mua bet, ka dhe kalemoj që flejmë, që? O, do idhëm! O, qëta taksirat i kina nimi të pagujt për të menë që më lapa, i kina nimi atë! O, shef, do hidhët me vërtet! Do hidhët, hidhu! E, lujt e menë qëtima! E, pëse, nuk e kap do t'i po ura, e? Nuk mush, e? E, o, lajë, pësi do hidhësh, pësi do hidhësh? Kam halle! Halle? Po halle kemi të gjithë më shefit, nuk djetë ku i fillojnë e ku i marojnë hallet! I got 99 problems, but the bitch ain't one. Ka falimentu pizdesi, s'pagu e do të punëtorët! Pagu do të punëtorët, e? Shefi nuk pagu do të kredin e shpisi, janë të e nëzirë nga shpisi në gjenë, mos më le me rejt, e? Jo, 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 e, a shumë lek borgj i kom bankave, sa që më ka njitë pseudonimin greku. O, që, mos u idhë, mos u idhë, që idhë? Jo, jo, do u dhëm, do u dhëm se... Këm pas to kanë bëthore, mi kanë zonë, i kanë shqit, janë po posa, edhe të shi unë s'kam lek me okër pukë. O, o, shef, që kanë si ty mëse ti e zunë e shpim bëthore atëherë, vajtë e parë lërë. Kërë e zunë a unë s'kishtë e komë robi atë, s'kishtë njëri, e? A, o, laj, mos u idhë, mos u idhë, mos u idhë. Jo, unë do idhë, nuk s'bres, pa nuk mësollët bukë. Qaj do bukë njerë? O, së vdes me parë kur bosh. Ta shtia mnulleve furrat! Ora! A do suflaqe? Suflaqe? Mirë! A pra me e në telefon, më shpuqë! Aja, nuk e marrë dotën se mu ka 3 dit që po mbo update-in iOS 11.9. A, mërë ti, më. Qa ki, më, qa ki që për të të natrime? Kam vu fotën e në zmijes në shfond, po se jam shua kohë. Alo, po, e, po, në bëjë suflaqe, me taj do. Jo, jo, nuk du suflaqe, du pizë. Jo, zdu më suflaqe, du më pizë, po, me taj do. Kapriqoza. Në bëjë pizë kapriqoza. Nuk është gjo kapriqoza, merja katërstinët e ndajmë të tre. Po, mi hiqe kapriqoza në bëjë katërstinët. Jo, jo, katërstinët, jo, bëjë katër djathrat. Po, hiqe kapri djathrat, bëjë katër qozat. Jo, ma jo, vlej. Po, jo, ma burë. Bëjë këshu, vegetariane! Hiqë ato gjithë, bëjë vegetariane! Nuk është gjohë vegetariane, bëjë me salam pikante, ndajmë të tre! Dekor, bëjë me salam pikante! Lene me lene që salam pikante, burë! Bëjë këshu, me fruta deti! Hiqë ato me fruta deti, do e bësh me... Po kush këta me fruta deti, më vla? Bëjë me fruta pylli! Pylli sa tom, dajë, nash me e një tje bëjë! Kapër! Hëve! Nash me e një bëjë, ndajë për me e Hudh lekët e remësu hivë vetë! Ja se erdi pizza, po shkojta marë prida... Ruj qëtësin, ruj qëtësin, merë frëmë thellë, do e regullem situatën, pas daj një gjokë. Edhe po u hole, mas tre ditësh, opa! Mas tre ditësh do harrojsh, do dalin e i halë gjithë tjetër me i mollë se ty, do merim i me atëm pas taj. Me nuj qikma, shefi ma to halë që ka, duhet ishte hedhë nga avionit ashti. E kuptoni ti, i shkreti e ka shpin pa legalizume që i futui. O? Po, gruja pa pun. O? Kredi po. O? Prindrit pa pension po. O? Borgje po. O? Qunit mov nuk ka leg me i ble librat e shkollës. O? Po qunit vogël nuk ka leg fare me që në kopësht. O? Leqë është në hasëmëri me pashuku njerë. Ore, shefi e fillon mujë me minus 500.000 lek mangu, të kuptote? Kaqish, ja, shpëtove, kaqish, ja. Fajt. Bravo. Skajgjo. Moment dhe bulese, skajgjo, moment dhe bulese. Bravo. Shpëtove jetës. Lajnë s'qetlat, lajnë s'qetlat.
Faleminderit, mos u thu njeriu, nuk lutem, faleminderit. Mos u hidhe, shef, mos u hidhe. Mos u hidhe se po u hodhe, do na zesh poshtë të dyve. Do u hidhe. Vllai, po prit më, pse po u hodhe? Kush do t'i zgjidhë hallën, po burr? As fizinë i hallës, I got 99 problems with the bitch you want. Po ti më vlaç spade. Po çfarë më pse kujtove hallën, po burr? Ri ri haj mut në herë. Mos u hidhe, vllai. Do u hidhe. Jo. Qa do më, qa do? Pa në zdoj qa do më, qa kërkese? Dua vetëm një gjë. Dua që Vatikani ta pranoj që në zmija është femër. Zbojt, e din gjithë që në zmija është si burë. Atër duat legalizohen martesat gej. U të zbërë.